Më shumë se vini në takimin e sotëm këtu te emisioni Këndi i Diskutimit. Sot do të flasim për një temë që na intereson të gjithëve, me që sigurisht që në rrugë ka shumë pjesëmarrës, ka shumë makina, shumë njerëz që qarkullojnë për nevojat e tyre të përditshme, por njëkohësisht ka dhe shumë tollëvije, pa rregullsi në mesin e atyre regullave të cilat janë të vendosëra në komunikacion. E neve na intereson e, që të dim se si të silmi më mirë dhe më drejt në komunikacion, qoftë duke qenë në sës të automjetëve e, dhe duke qenë po ashtu edhe këmpsor, qoftë në situatat të qeta në komunikacion apo edhe të ngarkuara. Me ne në studio për trajtuar këtë temë detajisht, kemi tëftuar ekspertin e komunikacionit, njëherë është edhe ligjeruës në këtë drejtim doktor Lavdim Hamiti. Nderuar, kënaqësi ju kemi në këtë emision. Faleminderit që thashoni. Fillimisht dua t'ju uroj për librin që e keni nxjerr në dritë këtë ditë, që ka të bëjë me komunikacionin, pra është historia, pozita, roli, rëndësia dhe zhvillimi i sektorit të transportit rrugor trafikut. E para që duhet ju pyes pse ky libër? Po, e sa për këtë komunikacionet të përgjithshëm nuk është që kemi materialet shumë ta, dhe gjatë holumtimeve në komunikacion kemi pas shumë mungesë, shumë rregulla, shumë shenjave. Mm -hmm. Gjithmonë do dash të holumtojmë në për evropiane për të gjetur diçka së i përket komunikacionit rrugor të përgjithshëm. Pra, A që jem, ka shumë literaturë në këtë drejtim, në gjutë ka shumë literaturë pa... në për evropiane, por mm -hmm. jo në gjuhën Shqipe. Mm -hmm. E kërë në ka shtymë me së shumë të përvesë se kemi edhe këtë profesion nga ka shtuji se shumë të që të ullumëtojmë që të botojnë një liber sa e përket komunikacionit. Dhe kjo nuk është thjesht një, një manual apo një broshur, jo. si që janë ato që jemi përbalur për se, cili po. uh, kur kemi qenë kandidat pra për patent shofer. Ashtu, ashtu. Pra është një liber që paracet më shumë Që është tje, po, apo jo? Kjo është një libër është i përgjithë shumë, që është për studenta, është për instruktora, për ligjërurus, për examinera, po një kusisht edhe për kandidat që pretendojnë për patën shofer, mm -hmm. ku mund të shërbenit për gjitha kategorit. E, ku në këtë kohën e fundë, këto vitet e fundët, kemi edhe shumë shofera që dojnë të marën patën shoferin dhe të vëzitin të për venet evropiane. Mm -hmm. Shë që në këtë liber i kitë gjitha, këtë, po, këtë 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 gjitha kërështë, që i nevojitet mm -hmm. Një që të vozit edhe në vendet evropiane përveç në Kosovë. Do të jetë një ndihmës për kandidatët e rinj, uh, keni përfshirë diçka më të thukt, më përmbledhëse? Po, po edhe për kandidatët e rinj janë të gjitha sa i përket një kandidatit mm -hmm. që të vozit një vetur një vetur një kamion apo një autobus apo një motociklet i kanë të gjitha këto çka i përkasin që duhet të dini mm -hmm. shoferi. është pritur ë uh, fillimisht ekspertët e fushës. Po, është pris shumë mirë, është është një mbuj me thonë një libër që Goxha fjalë të mëdha janë thënë në promovimin po, e këtij libri. Ka dish qin edhe shumë më herët mm -hmm. që të shërbejën studentat, të shërbejmë të gjithë ne. Edhe kanë pris shumë mirë. Mm ne -hmm. kanë pris shumë mirë mm -hmm. se si kanë të gjitha çka dojnë të mësojnë. A erdhë edhe si kërkesë studentëve ka të... qenë komunikacionit, ka qenë një niku shumë më herët si kërkesë. Mm -hmm. Sidomos të në që kem, kem qenë të duke të doktoruar në fushën e komunikacionit, mm -hmm. të një kanë qenë kërkesat të matë mëdoja. Se gjithë dhe herë është prit nga ana jonë që të botojnë një liber, që të kënë ku të holimtojnë studentat, kandidat. Dhe si ndini që pas një përvoje edhe në, në fushën e komunikacionit, por edhe tani pas, pas daljes në dritë të këti libri, si ndini që keni nëzirë Po, kjo është një plëcim i karjeres të mm -hmm. është një plëcim i mësimeve të unë, dhe dhe sot që kemi bëha holimëtimeve të unë, që kemi që sot ku përvojave, punës që punojna me kandidat, mm -hmm. kjo ka qenë një plëcim që është doshtë botuat një liber. Ju përgëzojmë për këtë dhe ju dëshërëm suksese në këtë drejtim, vazhdimisht juve, por edhe gjitha atyre cilët do ta mësir, ta, ta të kemi mundësi ta lexojmë këtë libër. Ë flasim tani për çështjen pikërisht kyçe të komunikacionit. Ë është një hapësirë me plot rregulla dhe me ngarkesa apo e kundërta është përgjithësi për, për secilin. Ë sa përket komunikacionit, komunikacioni rrugë publike janë për të gjithë të barabartë. Mhm. Mm por se si cili ka përgjësi për veti se do të shfizoj mënyrën se si është e përcaktume. Mm -hmm. Komunikacioni, apo patentin që e mërë një shofer, është vetëm një kontrat mes shoferit dhe shtetit si i vendosa regullat. Patentin mm -hmm. e mërë, ti do të i respektan këto regulla. Komunikacioni është për gjithi barabart. Nëse mm -hmm. është rrugi, duke vozitën një vetur në rrugë, du të i respektojnë regullat e rrugës, Dhe kështu nuk do të Nes... duket i komplikuar. Jo, fastaj. absolut. Nësi si komësor, në ajna pjesmash në komunikacion, si komësor, si ciklist, si motorist, si shofer, në ajna pjesmash. Mm -hmm. Momente që jetë duke levizor me një vetura, po me një motociklet, apo një kamion, du duhet, duhet të respekton regullat e rrugës. Regullat e rrugës janë për të gjithë të barabarë. Mm -hmm. E, regulat prapë janë për të gjithë të barabartë. Nëse e respektuajnë a vetën, e respektuajnë Nëse e respektuajnë a tjetërën, e respektuajnë ku respektuon të gjithë fushat, atëherë nuk ka problem, nuk ka e, do thot komunikacion të komplikuar. Po, këmsor, po, mm -hmm. Por kush duhet të jetë më i kujdesshëm në këtë rast? Ngasësit, e të mjetëve motorike apo këmësori? Këmësori, po Ngasësit duhet të të gudes shumë momente që në getë atë mjetën. Nërsa këmësori, momente kërë e kalan rrugën. Por, unë e mendoj se këmësori duhet të jetë dhe me kujdes sepse lindime që mund të i merë këmësori në një aksident, atër i borta e vetër Kështu që, që si komsor duhet të jetë shumë më shumë i kujdesshëm për shkak se lëndimet janë më të mëdha si komsor se si nga se sa herë komsori quhet mbret në, në komunikacion. Ë, unë mendoj se një komsor i nuk mm -hmm. nuk quhet nuk ka mbret në komunikacion. Mm Pra -hmm. nuk duhet të ketë skuptuar. Jo, jo, absolut. Komsori i ndërgjeshëm, komsori si komsor duhet të duhet të respekton rregullat. Mm -hmm. Ne kemi shpesh herë hosëm i rrugës, është vend kalimi komësorë, dhe komsori duke lëvizur në trotuar, vetëm kthen mojtës apo djathtas e kalon rrugën e vend kalimin e kumsorëve. Edhe shohim se ka lanë atë aspekt të menduar se ai ka drejt plotësisht. Në rregull vend kalim ka të drejtë. Por nëse është një automjet afër, me një shpejtësi pak më të lartë, ai nuk mund të më unohet drejt vend kalimit të kumsorëve. Edhe në këtë rast kush pson? Prapë pson kumsori. Mhm. Mm -hmm. Prapë kumsori duhet të nalet vend kalimit të të siguron rrugën mirë se a ka mirë të majtës, apo djathas dhe nëse është të i sigur të vetë këmsorë atë mund të kalirë rrugën por ju jo vetëm të vijet e vend kalimin këmsorë dhe pashtë që fare as mojtë a djathë të kalirë rrugën se është rrezik për vetë këmsorën e sidomos, e sidomos, do mos në për disa vend kalimin kur ka qarkullim shumë të këmsorëve mm -hmm. nuk ozën të kalirën se qëllin njën nga njën edhe me regula thë që kë atër duhet të ndalën dhe të grumbullot një numër e komësorve dhe mandet e kalohet rruga. Mm -hmm. Por jo që do 5 metra apo 10 metra nga një komësorve, se atër që të kalohet rrugën, automijet tjetër. E që në fakt, kërë qëtetit ka shumë sfida të tjera. probleme, të po, ndërsa mm -hmm. ajë komësorve është sëtë komësorve, po ma vonë mund tjetë dhe ajë ma, ma automijet. Që mm -hmm. që në këtë mënyrë nëse shkohet, si pas regullave, nuk kam e pasat e shumë probleme në komunikacion. Por problemar se komësorit se komësor nuk e nalë do thot rrugën për drejtësi edhe shef një atëmit që është ofruar. Por një, një kusht është edhe përgjegjësia institucionale që pikrisht për këtë që po flisni ju, uh, vende të cilat janë shumë të shumë shpesh të çarkullueshme me këmsor të cilët kalojnë rrugën anën tjetër, a duhet uh, intervenuar institucionet po. në të drejtim, qoftë me vendosjen e semaforave apo uh, elementeve të tjera të ju e njihni më mirë sigurisht. Po, institucionet këtu rast shteti gjithmonë ka mekanizma për rregullimin e çdo Ëh. Mm -hmm. Dhe ai duhet të rregullojë. Në rrasë që është me një vend ku ka një qarkullim të komësorve, atër ose do të vendosët një sëmafarë, që tjetë mundësia dhe për mjetët të, të kaluat mm -hmm. në kohën kur është e lirë, po dhe për komësorët të kaluat në atë pjesën kur është e lirë. Në rrasë që është një vend kalim, një nën kalim, apo një nëmbi mm -hmm. kalim, atër do të vendosën barjira që mos të kaluat në rrugë, por të mundësot dhe të detyruat komësorët e shkën drejt të vend kalimi, të nën kalimi, apo mbi kalimi. Po që mos të të lëvina në, në rrugë. Do të mm -hmm. shtetë të gjithmonë ka mekanizma që mund të rregullojë këtë çështje. Dhe cilat janë ato rregullat bazë që duhet të di këmsori, po e trajtojmë këmsorin fillimisht, po, po. Uh, sepse edhe ai është pjesëmarës i në i në komunikacion no, siç e përmendët më herët. Uh, sa po i respekton rregullat vetë këmsorin në vendin ton? Ë këmsori si këmsor rregullat për në Kosovë po flas, mm -hmm. sidomos në kryeqytet, rregullat respektohen zakonisht në kryeqytet kur janë semaforat, kur është rrezikshmëria më e lartë. Mm -hmm. janë sa në përgjithsi i respektohen. Po ku nuk i respektohen në komësori regullat, nuk i respektohen ato pika ku nuk ka vend kalime, ku nuk ka sa dhe nuk ka shumë qarkullim të ato mjetëve. Ku mund do që një pej fakteve që edhe nuk e di se ku mund të kalim rrugën për dresa s'ka vend kalim. Ah. Për dresa s'ka vend kalim. Ajë mund mos të di se është komësor, nuk ka, nuk ka kalune për një pjesë që të merë patin shoferin, se komësor mund të jetë në 18 vjeqarë, në 17 vjeqarë që është pa patent, po në është ta në 14 vjeqarë që nuk e ka patenten. Mm -hmm. Pra ti gjithmonë mund të ti mundësot një vend të kalim rrugën, të ketë një vend kalim, dhe drejtë a i vend kalim të pa mundësot dalja në rrugë. Dhe kur i lejohet këmësorit që të bëjë një kalim uh të qastit apo një kalim jo të shënuar si vendkalim për vend po në rast që brenda 100 metrave nuk ka vendkalim kalim komsorëve me mm -hmm. një rrugë publike ku nuk ka vendkalim kalim komsorëve semafore gjë të tjera atë komsor ka të drejtë të kalojë rrugën por me kujdes të shhtuar, me shtuar mm -hmm. gjithmonë duhet me kujdes të shtuar gjithmonë duhet me kujdes të shtuar sepse vetura në atë pjesë të rrugës mund të jepë një rrugë që është magistrale po supozojmë është 80 km/h dhe komsorët nuk mund të kalojnë rrugën nëse nuk e përcjellmi situatën Se hmm. vetura që është duke artë me në shpeci për 80 km të, të nërë, nuk mund të nalit kur do me dalë komësori. Qas, Gjithmonë komësori ka të drejtë e kalin rrugën, por nuk ka të drejtë e rezikaj dhe vetën dhe të tjerë. Do të nalit hmm. rruga, të përcëllë mirë situatën dhe momente që është situata, e li që e shef që është i sigur, atër mund të kalin rrugën. O. Dhe cilët janë ngejtë e tjera, cilët e, ju si ekspert i shihni në vendin tonë, sa i përket respektimit të rregullave nga ana e këmbësorit. Si janë qytetarët tan në këtë drejtim? Ë nuk janë as të vëdësuar sa i përket rregullave të vendkalimit të këmbësorëve. Mm -hmm. Por kjo është një problem që komunat të shquajnë prej mund të them prej shkollës fillore. Pse? Pse? Arsyeja është shemb se tek ne tek shkollat fillore që duhet të jetë paktën Nuk po e thëmë një land, po duhet të mm -hmm. jetë një ko që duhet të spjegon disa rejullat e këmësorve, sepse në zonë si në këtë ras shkollës fillore, aja është një këmësor, aja nuk është një shofer, oh. është një këmësor që duhet të pregaditet në shkollë, të pregaditet se si duhet të kalje rrugën, ku duhet të kalje rrugën, mënyrën e për cilës të rrugës, mm -hmm. samafore cilë është të kaljej, E kemi në në literaturën tonë të shkollës fillore kemi një një pjesë shkurt ku e mësojnë rreth hmm. komunikacionit, për ku janë mësuesit e komunikacionit shaniat... që kanë të bëjnë me në shoferin zons, në po, fakt. Po, po, zonësit nuk, nuk i intereson ajo. Në zonësit nuk i intereson se ku është rruga në kahor apo dy kahor se nuk i vijnë ajo. Mm -hmm. Në zonësit nuk i vijnë ku është ndaluar kthimi gjysmë rrethor, sa është në zonë edhe është këmësor, nuk është shofer. Dhe është të gabuar kjo nëse është të përshirë në literaturë? është të gabuar se sepse nuk ka interese në zonësin në klasën e zgjohë shama tamë se kur se ndalu me këthimi mm -hmm. mm -hmm. që së më rrathur. Kur e mbush moshin për patë të shoferat herë e mësën. Nërsa të tek zonësit tashri. Qka ka nevojnë zonësin në shkollë të mësoj? Zonësin në shkollën fillore, duhet të jetë që në bos projektorit, në klasë të treguar nxënësit që nuk guxon dhe nuk bën të kaloj rrugën në vend ku nuk është shënuar për komsor. Por dhe në ato vende ku është shënuar të komsor, duhet të përcjell rrugën nga të dy anët shumë mirë të jetë shumë i sigurt për të kaluar rrugën. Duhet hmm. të bëhet një stimulim të përgatitet një projekt që në çdo shkollë që së qarua, të pakten, të pakten një orë në mërana një mujit, apo mune më me thonë, të të orë një ditë në mërana një viti kalendarik, sepse mm -hmm. se, për një ditë mërana një viti kalendarik, në zonës i shumë senës, se në zonës mm -hmm. i interesën për me më mësu kalimin e rrugës, në vend kalimet e këmësorve, në semafor, po edhe në trotuar. Pra, të një rëzit që të mund shme rëdhve të si? Që tjetë aji sigur gjatë levizis në rrugë. Mm -hmm. Në zonësit duhet të shpjegohet që është rrezik nëse e kalon rrugën pa shiqufare. Ku na kemi shumë e shumë raste si del nga shkolla, nuk shiqen as mojt as ndjat. Ato e dinë se ai në sens nuk ka kamsu në shkollë që do të përcjell situatën në rrugë. Pra, ju pra, bëni shpjegim për, dhe, një fushat më vetëdijsuese. Po do të jetë, do të jetë një një fushat, do të mm -hmm. përgatitet një projekt për gjitha shkollat fillore, sepse nga shkolla fillore nxënësat e marrin hapat e parë të sigurisë për vetveten nga shkolla mm -hmm. fillore se kur ka lënë më një mosh madhore, po flasë në shkollën e mesme, a është ma i vedishë, pak pa, pa. ma i leta, ja. Po duhet nga shkolla fillore që kur kalen e shkollën e mesme, a vetëm dijen e ka bazën, e ka sa i përkes si këmësor. Pra një kemi... Ton, një, një fushat, një, një trajnim... Një fushat, një fushat. Që fëmijat të bajnë me anësë si cilët në komunikacion. Po, po, normal se i duhet du të spikojt dikush fëmijës. Kimi kokës majtës, gjaltës, rish majtës, pra një, Një një shumë e lehtë, shumë e thjesht, një fushat shumë e lehtë, shumë e thjesht, po të nxënësi do të jetë shumë atraktive derisa ai e përgatit ato. Derisa nxënësi e mëson ato. Mm -hmm. Kur bëhet një stimulim, të jetë me projektor, po me televizion apo në çfarë do mënyre që bëhet. Tash kena mjetë me këtë teknologji e rri shumë të lehta. Një laptop, një projekt, shkon në cilën dush klas dhe i shpjegon këtë shumë të lehta janë. Po për nxënësin është shumë atraktive. Mm -hmm. Nëse një nxënës klasës 6 apo 7 apo 5 e shefë që nëse nuk e për cilëve në kalimin e këmsorve, mund një ndrejtë e aksidenti, a e për jetën ma ndryshe, e mësën ma ndryshe, dhe nuk e haran atë në zonësi. Ato hmm. nuk e haran në zonësi. E aja është e mira. O, që do të gjithë bona. Dhe jetë ju të si ekspert, sa keni ngritur zëri në këtë drejtim, dhe sa jeni ju të gatshëm të bashkëpunoni me institucione e, që të bëni fushata sensibilizuese për në zonësi, të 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 Uh, mundësi ka të shumëta, mm -hmm. papë shteti ka mekanizme të vetë që ka mundësi të shumë të leta me, me bët bon një projekt, një fushat. Mm -hmm. Një prej shembo, i ku kemi diskutu me, me disa persona, kemi tonë që është qëtë ato shkollave, të mm -hmm. batë një fushat, të batë një projekt, jepët që qëtë e ato shkollave të Kosovës, që qëtë ato shkollave të Kosovës, i ka do të gjitha ligjerus të ato shkollave, pa. ku mund të qenë të gjitha shkollat. Pra i kanë ekspertët ati? Si. Janë, po, jo, është ligjerusi, jo, është mm -hmm. ligjerusi ato shkollës, janë 300 ato shkollat nivel Kosovës. Minimum janë 300 ligjerus, ku mund të jenë në mbi 300. Mm -hmm. 300 ligjerus, shambo, po e marrim shumë lehtë edhe për një kohë shumë të shkurt mund të mbulojnë gjitha shkollat e Kosovës. Sepse vijnë të jetë në shkollat fillore, jo të mesme, në shkollat mm -hmm. fillore. Po supozojmë në klasën e 6, 7, 8, në shkollat fillore, shaqo për një kohë shumë të shkurt mund të mbulojnë, të mbulojnë krejt vendi që është. Se të jenë 300 ato shkolla në nivel Kosovës, mm -hmm. janë 300 lexhërues ku mund të shërbin të gjithë. Dhe ka brenda që, ditës mund të organizohet një gjithë. Shume letë është në të gjithë nëse ko vënet këtë drejtëm, mm -hmm. ku edhe vetë ligjerus, edhe vetë ligjerus, jenë këtë nashur nëse mund me arrit, me shërbi këtë drejtëm e si dhe mos fëmija. Mirë, dhe kjo saj përket shkollës, po do dojtë ndalimi edhe diçka që ka të bëjmë me para se të shkojnë fëmijet në shkollë, është familja, është shtëpia, janë prindrit. Bon. Qëka duhet të dinë prindrit në këtë drejtim? Uh, sepse nga një herë mund ajo ajo vetdia se nga cila mosh fëmia mund të çarkulloj lirshëm në komunikacion uh, dhe deri në cilën mosh prindi është përgjegjës për, për lëvizjen e tij e fëmijës së tij në në komunikacion në rrugë. Prind gjithmonë janë përgjegjës për, për, për fëmijët, kuptohet se nëse dalin fëmijë në rrugë, ë pa marrë parasysh a shkon shkollë apo del për çështje tjera apo me mm -hmm. shoqëri, nuk mund të dalin fëmijë nën 9 vjeçor, në, në rrugë. Prind është për, për to. Prindit duhet ta dikë se ku është fëmia. Prindit duhet të dalë me fëmin nëse ka nevojë për diçka tjetër, por jo të dalë fëmia vetë, Jo të thuash fëmijës shko del me shok, luj apo në market apo diçka të tillë. Prindi ka përgjegjësi. E sidomos në moshën 12 vjeçare, fëmia është është prap është i padishëm në atë aspektin që të rrugës rrugë. të kalojë rrugën, jo, është shumë normale. Të paktën deri në moshën 12 vjeçare nuk u zon ta lënë fëmin vetë. Nëse në bimë moshën 12 vjeçare dhe prindi e shef se nuk është rrezik me një rrugë të apo në lagje, atëherë mm -hmm. vetë prindi shembull për atë pjesë, por mm -hmm. ju shembull të dalë edhe nëse në bimë moshën 12 vjeçare të dalë shembull në ato udh apo me një rrugë magistrale ku është rreziku më i madh. Dhe kjo lëvizja e fëmijëve në rrugë para kësaj moshe që ju po e potenconi, sa flet edhe për edukatën që që merr në familje. Po të ashtë prind kemi ndryshum, mm -hmm. e sinë që na nuk mund të dimi se sa so prindi punën me fëmin mm -hmm. për të edukuar në rrugë. Pra të ashtë shkolla është e mira sepse. Në shkollë është në zonë si ati prindi që në nuk e edukon fëmin për të kaluar një rrugën, mm -hmm. po është edhe në zonë si ati prindi që e edukon për rrugë. Kështë që shkolla është e barabartë për gjithë edhe në shkollë duhet të jepet dia. Pa të institucionalizohet kjo ja. çështje. Duhet përmes mekanizmeve shtetror, sepse në shkollë janë të gjithë. Mm. Edhe ai nxënës që del pa lenë prindit, po e tham kushtimisht, po edhe ai që del me lenë prindit në shkollë janë të gjithë. Në shkollë e marrin dijen të gjithë njëjtë. Po pra. Mirë, do të flasim pas pak edhe tani për ngasësit e automjeteve të vetë miq, por e, bëjmë një shkputje të shkurtër pas pak rikthehemi për të vazhduar me këtë bisedë. Mm. Po flasim të shërmish këtu të këndi diskutimit me doktor Lavdim Hamiti, eksperti komunikacionit, lidhur me komunikacionit dhe edukatën që na duhet në këtë fush, ndiruar tani një ndalimi të nga sësit e automjetëve. E para që duhet ju pyës, është një pyëtje kështu, Kosovare, qëka e kanë pik të dobet nga sësit e automjetëve këtu në vendin tonë? Në, në qytetë e kanë pik të dobet e kur është komunikacioni nga ngarkuar, mm -hmm. Nga në sinë komunikacionit, pritona pak me prit kolona. Ndërsa mm -hmm. në rrugë magistrale po në rrugë të lira kanë të pikë dobë kanë shpejtësinë pak më më të veçantë se lëvizni pak më shpejt sa që duhet. Dhe në fakt të ngasës si automjeti duhet të jetë pajisur me durim apo jo? Po çdo herë durimi dhe toleranca mm -hmm. është në komunikacion që duhet të jetë në komunikacion për mos me pas aksidente. Dhe përveç shpecis, cilë të janë faktor tjerë, cilët bëjnë që të ndodhë një pakujdesi, të aqojmë kështu, apo edhe një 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 gjeshje pas taj në komunikacion. Shpesia është faktore kërësorë. Momente mm -hmm. që nuk jemi më një shpesi shumë të lartë, jemi në një shpesi të tëllë, në kemë mundësi të sigurojnë komunikacionin, të mm -hmm. për cilëm komunikacionin në ma mirë, dhe të mm -hmm. vëpunja me ko. Momente që është shpesia, ma e oltë është ma e let të respektohen në regullat. Përveç shpesis është edhe respektimi i regullave. Në momentë që një shofer i respektohen në regullat, ata i respektohen edhe shpesin. Kër respektohen shpesin edhe regullat, ata nuk ka probleme në komunikacion. Nuk ka aksident aksidente. Dhe pëse ndodhen që komunikacion të jeti në gjeshur, i dendur, të ketë të lovi pasaj në komunikacion? Po zakonisht në udhë kryqë ndodhen këto. Po, një prej faktorëve, ta është kitë kohën, është kitë kohën që jemi, mm -hmm. është përshkak që është një numër pak ma i madhë i automitëve nga diaspora, kështë mm -hmm. që, që na nuk kemi rrug asë që shumë të që të përbalohet një fluks fluxi automitëve. Mm -hmm. Hisë pa posë fluxi automitëve, kemi pak rrugë, mjaftush me kodrë me numër të automitëve që kemi në për qytet. Në asë në nuk dojnë atë që kemi një fluxë ato mjetëve, një dëndësin e komunikacion, atërë do të banë disa rrugë të reja ku ka mundësi, të banë disa rrugë të reja, dhe momenti në momentit që banë disa rrugë të reja, atërë shpërndohat komunikacionin në përqytete. Dhe si e vlerësoni, si do mos qasjen e institucioneve në kryë qytetë, që po marrin hapa vazhdimisht të ndryshëm në mënyrë që të ulin numrin e mjetëve motorike në qytetë numrin e automjeteve nuk mund të ndalen për arsye mm -hmm. se secili person del për nevojat e veta. Ëh. Mm -hmm. Nëse duhen po, apo nëse është ecia, qiklizmi, po është ecja, ciklizmi, përdorimi i autobusave urbane këto më radh. Atë... Po gjitha këto i përcakton rrugët. Ëh. Mm -hmm. Nëse na duhen tash të bëjmë një shtek për ciklist, mm -hmm. për ecje, për trotinet, atëra do të zgjerohet një pjesë rrugës. Na këto rrugë që i kemi, i kemi shumë pak. Mm -hmm. Atër gjithë të krijon rrugë të reja që të ketë mundësi të bëhet shpërndarja. Në rast po e marrim si shembull, a mund të rregullohet rruga për i Dardanis për Fushkosov kur është vetëm një rrugë? Atë do dhe rrug tjetra, po rrug tjera, atër të jetë edhe një rrugë tjetër apo dy rrugë tjera, atë mund të ketë shembull një shërit për ciklist. Ëh, një shërit për trotineta, një shërit për komsor, apo edhe një shërit për trafikun urban që lëvizin me autobus. Por tash për momentin na nuk mund të bëna as shirit për trafikun urban, as për ciklist, për shkak se një rrugë e kije. Një rrugë e kije është me 2 apo me 3 shrita, kurse nuk mund të zërohet ajr rrug. Mhm. Dhe kthimi i rrugëve në një kohë që ka qenë temë gjatë këtyre muajve, edhe mos në krye të qytet, si do të duket ju juve në një pritje. Kjo do të duhet të këtë efektin e vet. Mhm. Por për krahni diçka kthi. Po, po, po por du të pregaditën statistika, du të regullohen se cila rrug të bët një kahore, apo ardhja, apo anën tjetër, që të bët një projekt të mam adekuat, dhe une mene se në rrugën një kahore, atëherë komunikacioni du të jetë majlirë. Gjithë shofet i bëjnë të levizë ma gjatë, mm -hmm. por gjithë mone se këtëme në kohën është me shkurt. Pra, Sëndruk një ka nuk ka ndalje. Po, se e eliminohen disa semafor, mm -hmm. eliminohen disa kryzime, eliminohen pritjet, atëherë ki me leviz ma gjatë, por ki me shku për ko ma shpejtë. Sa po respektuan regullat e komunikacionit nga nga sësit? Regullat nuk është që respektohen sa dohet, mm -hmm. po dhe një masë respektuan, për sa dohet nuk respektohen. Një prej... Ko është problemi kryesor Se nuk respektohen? Nëse e diskutunat të... A janë shpecit e lejuara të ulta brenda qytetit? Kërë qytetit ka dherën në 4 vjetë. Po, ashtu është të përcaktume. Unë e mendoj së saj për këtë tek këshpecia, për të respektuar shpecia, atër du të vendosën disa radar statik, që i kemi në krejtë Evropën. Disa radar statik. Pse? Nëse është një radar statik, atëherë shoferit nuk këtën se ku është një radar, po e respekton në regullat, e respekton shajnë në shpesis. Por të në respektuat, vëtëm kërë e shofim ato mitën e policis, e dimi që atë herë mundet më na gjobit, gjobit shamu me një mm -hmm. për shpesime e radar. E kjo është e kjecë, për shkak si na në dresa, nuk e respektojna shpesin sa duhet, po e respektojna atër vëtëm kërë është polici, kjo nuk është në regull. Pra të rësuj ka allë aksidente, po për dresa kishë qenë disa radar, tash në teknologjinë e re për vetë shpejtësisë kemi radar që është në vinë plot, nëse bën ndryshim shrit apo te kalim apo anash kalim në vinë plot është radar që e xhobitesh apo atë pjesë. E ki tash radarin që edhe nëse je duke folën në telefon, të ka radar edhe xhobitesh edhe prapë pjesë. Nëse ishin vendosur në disa radar, aty shkon shumë më lehtë sepse asnjë asnjë shofer besoj që nuk e ke shtyë regullat për drejtë sa se nuk e din se ku gjinët radare. Dhe pse duhet të funksionalizohen gjithë këto mekanizma për të funksionuar pastaj edhe edhe si pas regullave? A është më e nevojshme dhe e nga sësit për rezicet që mund të shkaktoj në rrugë, për shkak shkaktë shpejtësis lartë? Oshtë mungesë dhe dijes, oshtë e vërtet, mm. por gjithë kun e, gjoba, do thot, e, Muj me thonë e disiplinon, shoferin. Fat keqësisht, pra duhet të disiplinon shoferin. Kemi shofera të kemi e, diasporën hmm. kur vijnë shamon në Kosovë, ku me vendin e vet po marr Zvicra apo Gjermania respekton rregullat sepse i ka ata radar statik që është i detyrueshëm. Mhm. Mm Ndërsa këtu edhe që nuk ka radar statik edhe te ka lënë shpesin. Kështu që, që ato do thot as shofer gjopa e disiplinon e njëta duhet të jetë edhe në vendin tonë. Po. Dhe e, a duhet apo a mund të komunikojnë me vetë nga asistenti i automjeteve? Jo, nga asistenti i automjeteve nuk mund të komunikojnë me vetë, me mes rregullat mm -hmm. janë që i drejtojnë çdo nga se çka duhet të lëviz në mm -hmm. rrugë si për parsinë, si për uh, semafor, e, e të si për gjitha. E kam fjallin për treguesve që ka makina e në me Jo, të regus momentin që e shofim një mjetë para, që mm -hmm. ka dhënë të regus në edhimi se ka me levis që në adretim. Mm -hmm. Por nuk mund të thujnë atë që mund të komunikujnë mes vete, se nuk guzojnë të lanën në mëshirën e komunikime mes vete shoferet. Mm -hmm. Regullat janë që i përcaktojnë drejtimet e së cilet, drejten pa. e së cilet se ku duhet e le të levis. Ka rështimi i, i duhur dhe në kote duhur. Po, normal. Ja. Mirë, dhe, sa, sa ka hapsirë për qiklizëm që përmenet me herë? Apo edhe të rëtinit që e që janë shpeshtuar po, në për rrugë të vendit tonë, pastaj hapsirat për këmsor, hapsirat për të verbrit, ma dje? Trotinitat nuk kemi mm -hmm. edhe një legislacion të në Kosovë. A i një problematik për momentin? Jo, jo, nuk është problematik. Mm -hmm. Legislacion edhe në vendit, diso vendit e Evropës, saj përket trotinitave, nuk kemi një qëka adekuate, Në disa vene e kanë vendosë në pjesën e qiklistit, ku edhe në mendoj ashtu, ku janë disa kufizime që nuk e guzën të kalej shambull për e marë një shpetyne, një shpeci prej 25 km në orë, mm -hmm. edhe janë disa kufizime do të jetë një kapel sigur e qiklistit për sigurin e vështë shoferit, në gasësit këtë rast, se për këtë qiklistit, e, ndërsa se përket këtë kompsorët, nuk është nuk kemi të rëtare në përkryqit atë po e flasë mm -hmm. prapë, kemi në shumisën e vendeve, po e keqë është për të verbërit dhe me aftësit e kufizuar si nuk kanë mundësia. Mm -hmm. Kështu që për këta persona duhet e kjetë mundësi shumë asë shumë ta, për shkak se ka nevoj ma shumë se sa të gjithë të tjera. Në fakt për trotuare ka mjaft të për shkak se përshëndron po në parkingje? Në disa, mu i me thonë, shumisën e vendeve i kanë, kanë vendosë disa pengesa që nuk mund të nalit një atë mjetë, mm -hmm. por ka enda vende ku edhe jënë të blokuar në daj mjetëve tjera. Be, cilët janë mangësi tjera uh, që, që po shkaktojnë të lovi dhe problem në komunikacion nga gasësit e automjetëve, uh, ma dje po vjenë edhe të te, deri të uh, raste me fatalitet, fatkecish se mos gjatë këtyre ditëve të verës. Po, sa e përket vendeve vendeve kërësitetet, apo vendeve ku shpesia është e oltë, problemet janë që ka shumë atë mjetët dhe nuk kemi rukë se si mund të përbalojnë. Mm -hmm. Ndërsa të ke rasit me fatalitet, gjithë mund janë në rrugë që janë magistrali që janë rrugë më të shpejta. E si që të cekëm edhe më herët për rrugët më shpesimet në altë, atërre për të regulluar këpjes gjithmonë do të jetë vetëm radar statik. Mm -hmm. Sepse nuk ka mundë si ashtë i shte të vendosë mjetët apo policinë në mund të thëmë gjithë 2-3 kilometre, ndërsa radarit statik mund të vendosët. E mm -hmm. bëse që jemi dëshmitar të gjithë kuj kemi vuzite për vendet evropiane, ku kemi pasha më radari ka qenë me një utkryjt, nërsa pas 30 apo 40 metrë ka qenë radari tjetër. Nërsa policinë të jemi nuk më është me vendosë, nuk është etike me vendosë dhe 3-4 metrë, së në jemi në demokraci, nuk jemi... Mm -hmm. Radarës të atikën, do të thotë, zgjedi adukate sa për për e përket aksidente me fatalitetën për rrugë magistrali. Cilët janë rëzicje tjera të shpejtsis së lartë? Po, për drejë e të kaluat shpesia, rëzit që ka të shumë ta. Më mirë që të kaluat shpesia, rruga nuk është adukate pra shpesinë se tete e të i U të kyqit që e kemi për para nuk është adukate, po e marë si shambo nësë është një shpesi 60 km të nërë dhe nga në ina 120 km të nërë. Edhe u të kyqit që e kemi për para një mjetë që është duke u kyqit në rrugë. A e me ndët që a e është rrugë 60 km të nërë është mjetë të arë me një 60 km të nërë. nuk mund të prashe që a e ato mjetë mund të jetë me 120 km të nërë. Mm -hmm. Pengesa rrëthuaj, nuk kemi në rrugë magistrale, është normali. Për atë arsy është me 6 rrejta me 80 km në orë, por nuk është për 120 km në orë. Më Mo që te i kaluat shpecia, ka shumë pika dopte që mund të vjendër mm -hmm. pra e të aksidentet. Për atë arsy është gjithë do të Po, normali, edhe duk shmëria e rrugës vëgluat. Më Mo momentin që na jena me një shpeci shumë atoll, na mund të përcilëm edhe nga kondët. Ndërsa, më mm -hmm. momenti të duke rritur shpecia, kanë dhe shkon duke u zvogluar. Sa që nëse po supozojnë avozitë me një auto udhë me 160 apo 170 km në nur, a nuk mund të përcilën me kondet onash, por vetëm rrugën drejtë. Edhe pra të arsye auto udha që është rrugë maj shpet, është me mbrojse, por shkak që na nuk mund të përcilën me pjesën ansore, por vetëm rrugën drejtë. Pra, dhe cila është këshilla juaj për fund të këti emisioni? Qëfar të keni? Qoftë për këmësorin, qoftë edhe për nga sësine automjetit? Pa, por si për nga se në atë mjetës, si për këmsurën, si për qiklisin, si për gjithë, pjesmash në komunikacion, du të respektuën regullat. Regullat mm -hmm. i kam vendosë të tjertë për neve. Ne du të respektuën regullat, du të jemë tolerant në rrugë, në vend kalim, në gjithë, pikë, dhe atërë nuk kemi probleme, nuk kemi aksidente me fatalitet, nuk kemi aksidente me lëndime, si të leta, si të ronda. Mm -hmm. Respektuën regullat, tjertë tolerant, Pra ato janë vendosur për të na lehtësuar jetën. Por gjithmonë rregullat i vendosin njerëzit për njerëz. Pra, faleminderit shumë për këtë këshillë, për këtë bisedë që ofruat për ne dhe audiencën tonë. Faleminderit nga ju. Ishte kënaqësi dashurmit që kishim pra këtë bisedë lidhur me edukatën në komunikacion këtu te këndi diskutimit. Faleminderit shumë që na ndoqët, mirëmbëtshi. Thank